Google ka shkelur ligjin e konkurencës duke shpenzuar miliarde dollar për të krijuar një monopol të paligjshëm dhe për të bërë motori i kërkimit kryesor në botë, sipas një gjykate amerikane. Kjo është fitoria e parë e madhe për autoritetet federale ndaj zotërimit të tregut të Big Tech. Vendimi hap rrugën për një gjyq të dytë për të përcaktuar korrigjimet e mundshme, ndoshta duke përfshirë një ndarje të kompanisë më të Google Alphabet, që do të ndryshonte peizazhin e botës së reklamave në internet që Google ka dominuar prej vitesh. Kjo është gjithashtu një dritë jeshile për zbatuesit agresiv për antitrustit amerikan, që ndjekin Big Tech, një sektor që ka qenë nën kritika nga i gjithë spektri politik. Gjykata arriti në përfundimin se Google është një monopolist dhe ka vepruar si i tillë për të ruajtur monopolin e vet. Google kontrollon rreth 90% të tregut të kërkimit në internet dhe 95% në telefonat inteligjent. Procesi mund të jetë ende i gjatë me apelime të mundshme. Reklamat e Google përbënin 77% të shitjeve totale të Alphabet në 2023-shin. Alphabet tha se ka në plan të apelojë vendimin. Ky vendim pranon se Google ofron motorin më të mirë të kërkimit, por arri në përfundimin se ne nuk mund të bëjmë atë lehtësisht të disponueshëm, tha Google në deklaratë. Prokuroria e Përgjithshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e quajti vendimin një fitore historike për popullin amerikan, duke shtuar se asnjë kompani nuk është mbi ligjin. Ky është vendimi i parë i madh në një seri çështje që kanë të bëjnë me monopolet e Big Tech. Në 4 vitet e fundit, rregullatorët federal antitrust kanë paditur gjithashtu Meta Platforms, Amazon dhe Apple, duke pretenduar se kompanitë kanë krijuar në mënyrë të paligjshme monopole. Të gjitha këto raste filluan në administrimin e ish-presidentit Donald Trump. Kur u depozitua në vitin 2020, çështja e Google ishte rasti i parë në vitet e fundit që qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës akuzoi një korporatë të madhe për një monopol të paligjshëm. Në vitin 2004, Microsoft bëri marrëveshje me Departamentin e Drejtësisë mbi pretendimet se imponoi shfrytëzuesin e vet të internetit, Internet Explorer, tek përdoruesit e Windows.